E më rikthyer me pamje të drejtë pa drejta nga Elbasan Arena, aty ku pjesa e parë përfundoi pa gola mes Elbasanit dhe Flamurtarit. Dëshirë nga të dyja skuadrat për të fituar, por më së shumti frikë për të mos e humbur këtë sfidë. Pati volum loje mbi të gjitha nga skuadra e drejtuar nga Nivil Dede, por ndoshta pasimi i fundit nuk ishte ai i duhuri për të shfrytzuar topat e fituar të shumë në mesin e fushës. Me sa shohë do të ketë edhe njërë tjetër lëvizje të Elbasani. Pas zëvëndësimit të partë të detyrueshëm ku Fernandes le avën për broshkën. Do të shohim se cila do tjetë ndërhyrja a dytë e trajneri Dede. Me sa shohë nuk ka lëvizje të kë skuadra e Flamurtarit. Ndërkohë që në vjen një plan i parë me tribunën qëndrore. Arsen Kasa në fushën e lojës, zëvëndësimi i Dedes. Ka vjuar sfida, luajnë Flamurtarit topin e parë. Provohet ky topi gjatë. Është një zëvendësimi detyruar sepse ka dalë Don Hasani për shkak të goditjes marrë në kokë në fundin e pjesës së parë. Numri 16 i skuadrës së Elbasanit ka detyruar trajnerin Dede për të nisur fraksionin e dytë me një tjetër ndryshim. Njëta që ndodhi në fraksionin e parë të lojës me mbrojtësinë e djathtë. Oliveira. E shohim që lëvizës postohet shumë nga pozicioni i tij për të gjetur pikën e pasimit. Futet shumë mes dy linjave të skuadrës Elbasanit. Një karakteristik që ka ja bën shumë të vështirë Verde Bluve për ta neutralizuar. Batha mjaft mirë për Oliveirën, shohim lëviz mirë mes disa lojtarësh, e gjen pikën e pasimit tek pjeshka. Frashëri shtyn nga Emajda. Edhe njëherë Oliveira. Sa shumë aktiv në organizimin e lojës së vlonjatëve. Deliaj. Hasa. Anthony Bey. Topi për Oliveirën, e humbi mundësinë e goditjes që në fillim Frashëri. Krosimi i drejt zonës, nuk largohet topi, e më pas pastrohet rreziku, por kjo goditje devijohet nga Karakaçi, ajo tentativë e Denis Pjeshkës. Provon edhe njëherë skuadra vendose të dalë në këtë mundësi kundër sulmi, kërkohet Bedar Lila, por mbyll mjaft mirë Fabio Hasa. E ka humbur topin. Me tre fanellash Verde Blu. Një gjendër i vetëm në atë duel. Leo Melo, mjaft mirë pasimi. Për edhe një për të topi. Kthe e drejt qëndrë, si di bë. Pozicionar, letësisht e largon topin. Por merë duar të rokitje nga tifosët e pranishëm. Kjo loj e Elbasanit. Ka nisur vrullshëm që në minutat e para. U vënë gjatë me duar, Sidi Ben largon për një moment. E më pas pastrohet zona. Lator nuk e merr siç duhet atë top për të nisur kundër sulmin. E më pas fallish në sulm, shkaktuar nga Anthony Bey. E luajnë shpejt topin, Lila arrin pasoj për Leo Melon, kërkon në hapësirën, por e mbet topin, pjeshka mjaft mirë nis Oliveirën, Sebastian Lator, Anthony Bey, edhe njerë. Indio Oliveira, por blokohet me një herë, dy apo tre lojtarë, për rreth ti, sa po kap topin, ka marrë mirë masa, trajneri Dede, për fantazistin.
giocare a calci. Kinder foul shkaktuar nga Anthony Bey. Në dëmë të Bledar Lilës. Vot me një top të gjatë, por topi ka dalë jashtë vijave kufizuese. I vini gjatë hasës Sebastian Lator, nuk arrin ta devijoj për shokët e skuadrës. Kemi tjetër faul për flamurtarin është. Batha, ndronë krejtësisht lojë dhe frashëri i vetëm, mansori i majtë. Niset, e shfrytë zonë hapësirën, i shpejtë është. Ka një ndërhyrje nga pas në dëmë të ti, por lojë e rregullt, thotë Leverala. Kundërsulmi është për Elbasanin. Mjaftë mirë Karakaçi. Fton Bledar Lile në të majtë. Hasën e kalonë, por jo i Dris Bathën. Mjaftë mirë Indi Oliveira, nuk arrin të gjejë Sebastian Lator. Qëfar ritmi, sa shpejt luajnë të duja skuadrat. Në dhe njerë, Bledar Lila nga e majta. Përvon të futët drejtë qëndrës të kryoj një apësirë për goditjen. Vjen, saktësi nuk pati. E ndoshta as forcën që i tentojt jep të topit. Ndoshta në këtë pjesë të dytë do të shohim më shumë raste të finalizuara nga të dyja skuadrat. Ndryshe nga fraksioni i parë. Në përfundim të kësaj sfide, drejtë përse drejtë nga Elbasan Arena, do t'jemi me skaner kampionat, me Kerte Çarçanin dhe Ardi Beharin për të marë prononcimet e protagonistëve për një super sfid të kategorisë parë. Totoshi largon te i vijë avansore. Nisa Deliaj, shfrytëzon hapësirën, Batha. Heziton për një moment edhe njerë. Deliaj, për të liruar nga presingu i lojtarëve të Elbasanit. Avancon shumë qendër mbrojtësi, me fat topit e ke Anthony Bey në red zonës. Indi Oliveira, kalon disa lojtarë, por nuk arrin të godasit që duhet. Dhe unë betë mundësin. Shohim dhe njerë. Disa ndërhyrje e qeku i librojnë fantazistin. E vënë e gjatë me duar. Hila, një afmirë nga e majta. Leshi, rëdullohet mirë e kryon apsire në nërse Leshi edhe njerë, topi për Hilen. Vjen krosimi prej ti drejt zonës, ajtë do teqë aqetsisht në duar e ka. Nisët të Anthony Bey nga djatha, është shpejt, apsire në ka të qojmë në këtë duet me Salomon. Futet në driblim, por fiton thjeshtë të rivën i ansore. Kali parë për Bledar Lilën. I vënë i gjatë e hasës në duar, Sebastian Lator. Bej, nuk arrin të mbaj topin, jarën bëjnë shpet, por ajtë shpet e umbin edhe të kelë basani, mjaftë mirë kalimi i ti, edhe një rendoni Bej rëdullohet, për të gjetur dikët lirë, shkarkon të e këfabjo hasa.
Por topi ka dalë më parë te vija sansore. Deliaj luan pas me Sidibe. Frashëri. Zbret në krahun e majt për një moment skuadra e flamurtarit. E ngjeshur mirë me dy linja nga katër lojtarë skuadra e Elbasanit. Një 4-4-2 tradicional në momentin kur nuk ka topin. Pjeshka. Edhe një herë Deliaj. Bëhet një lojë shau me trajnerësh. Ky start i pjesës së dytë. Edhe një herë mjaft mirë. Provoi të ftonte Pjeshka, por pa mundur të mbante topin brenda vijave kufizuese. Salomao me topin në duar. Bën një gjat, por CDB. Vjen Sulmi Leshi. Mjaft mirë, topi për Broshkën nga krau djathtë, vjen krosimi, devijimi me kokë, në rrjet është, realizon Ardit Hila. Goli i parë me Elbasanin, e me këtë tjetër, përveç ultrasve, mund ta festonte. Çfar feste, me të drejt, djali i këtij qyteti, djali i kësaj skuadre. Dhe një vjeçari realizon të parin gol me panelën e qytetit të ti. Plan i parë për presidentin e Elbasanit, dhe shohim një krosimin nga Broshka. Por kujdes, pozicioni Ardit Hilës së rret në detyr salën e varit. Andi Koçi e Fatmir Lama do duhet të rishikojnë pozicionin e Ardit Hilës në momentin kur merr pasimin. Vion loja, gol i rregullt. 1-0 sfida. Anthony Bey vion sulmin, flamurtari. Mjaft mirë kundër sulmi Elbasanit, ka marrë zemër nga ky gol. Por çfarë topi kanë humbur? Kërcen topin në momentin e fundit. Arsen Leshi humbi një mundësi mjaft mirë kundër Sulmi. Batha kthen topin. Deliaj. Frashëri. Provon të organizohen lojtarët e flamurtarit. Pas shumë insistimesh e gjetën golin lojtarët verde blu. Bej, mjaft mirë kundër Sulmi. Flamurtarit, mjaft mirë kalimi. Bej, goditja bllokohet edhe një herë. Tentativa në transvers ndalet Sebastian Ator. Çfarë mundësie. Reagon më një herë flamurtari. E shohim më një herë Anthony Bej u bllokua, por me fat Totoshi i vjen transversa në ndihmë. E shohim mendimin e regjis edhe pozicionin me vi atë që shë sistemi VAR. E vërje fundore. Thank you.
Edhe njerë, topi për Sebastian Lator, blokohet, mjaft mirë në momentin e fundit. Fantastik rej Zajmi, me atë largim topi, madje, me edhe përgëzime dhe Sebastian Lator. Delijaj, kërkon në dikët lirë, shkërkon të këpatha. Provon topin e gjatë këtë diagonali për Hasën, por mbyll mjaft mirë, Salomao. Bej, mjaft mirë ai pasim për Indi Oliverën, Hasa. Vjen krosimi, devijohet topi, pjeshka nyret zonës, heziton të godaset, qon të këfrashëri në të majtë. Sulmi gjati, Vlonjatve, vjen krosimi, lërgohet për një moment reziku, Anthony Bej del uq, Olivera, blokohet, sa gjatë kjo aksion, vazhdon Sulmi, tentativa e Bathës, edhe njërë tjetër, blokohet, nuk kanë të reshtur tentativat e Vlonjatve, insistojnë, e kërkojnë me çdo kusht, një gol, parazimi, mjaft mirë, Anthony Bej, njërët zonës, topin qender edhe njërë, rotullohet, ka një lojtar të rrezuar, por simulim, thot arbitri, ka pasur një prekje topit me dorë nga pjeshka, e për këtë arsye nuk vlen Sulmi i flamurtarit. Shohim njëherë, mjaft mirë lëvizjet e Indi Oliverës. Në divin e regjis, vjen edhe shenja që bën Lavera Alla, topi prekur me dorë. Dede, ndan festën e golit me stafin e ti. Dishe 200 për trenerin krye qytetas. 6 shkurt 2011, ndeshja e tij e parë si trajner i Tiranës, 0-0 sfida për Ballbesës. Toni Verdh, i agurduar nga Leveralla, në cjepër Elbasanin edhe njërë tjetër, vjen një gjata i top, provojnë të largoj në lëtarët e flamurtarit, e tentativ për Anthony Bain, bëllë mjaft mirë Karakaci, fantastik me ndalimin ati topi. Rezikon shumë Elbasani në të episod, e tani më shkarton një faul Anthony Bej. I të rishë vëmëndje në kërësori Lavera. Shumë dhe njërë ndërryrën e ti. Sa kjo është ndërryra e pak qasteve më parë, që i kushtoj edhe kartonin e verdh. Rosh, rosh! Jotikas, jotikas! Rosh, kontati! Diamantit! Mendime në regjis, vjen edhe episodi, pra është akurduar diamanti për ironin dhe arbitrit, e jo frashëri për ndërryrjen. Sulmi Elbasani, mjaft mirë kjo mundësi për nga zonës, tentativa, Leo Melo, kalon qipës qyre në portës, e i top, e më pas ka një faul. Mjaft mirë veprimi i Leo Melos,
por as kush nuk ish në trajektorin ati topi, më pasar dit Hila ka shkaktuar faullën dëm të Frashërit. Teriaj e zgjedh këtë top të gjatë në kërkim të Sebastian Latore, ullë për jo për Indi Oliverën. Gjitha të rezikojnë shumë dhe Elbasani, Karakaci, nuk e umbet le topin, madje avancon. Lila. Faul i Bathës. ...65 minutë, Elbasani 1, Flamurtari 0, vendos një gol i Ardit Hilës, shënuar në minutën e 56 të takimit, pas shumë insistimesh, erdhi edhe shpërblimi për Verde Blut. Disi më konkret në këtë fraksion të dytë loje, duke finalizuar aksionet e krijuara, ndryshe nga pjesa e parë. Goditje nga distanca, e fort është, por jo në kuadrat. Gjithsesi me duart Rokitje dhe Deles. Dy lëvizje për Flamurtarin, një prej cilave është Vasil Shkurtaj, një rikthim i rëndësishëm në futbollin shqiptar i bomberit. Leo Melo, mjaft mirë lëviz, nuk e mbet topin, shumë teknik. Salomao, edhe njerë, Leo Melo. Hila e Melo, më te nuk delaj top për Arsen Leshin, kupton gjithë shka Sidibe. Paulo Pjeshka e Vasil Shkurtaj, dy lëvizit e para të eqere me mushit. Shohim se qëfar do të sjelin. Deliaj, e këthem pas të ka dotej që a i deliruar të luaj me këmbë edhe njerë. Fjora Deliaj ka të vështirë për të organizuar skuadrën e Flamurtarit, sepse Elbasani është shumë i ngjeshur dhe nuk le hapësira në prapë vi. Leshi, mjaft mirë mundësia kundër sulmit, Arsen Leshi ka shqetësimin e Sidibe që nuk i ndahet. Leo Melo, nga bonë në pasimin e ti, por... Lila me njëre fiton topin e gjithashtu një faul të rëndësishëm në një pozicion shumë të rezikshëm. Diamanti i pari që sakrifikohet. E dytë që do të dalë është Dris Bafa. Në vënd të ti, Paolo Pjeshka. Sa tek topi, nërku që shtatë lartë të dreshtojnë gjithë njëre të zonës, ndoset lartë, linja e mbrojtjes të Flamurtarit. Shohim qëfar do të cilë, ju goditë dënimin, vjen krosimi i dreshtuës dytë, Teqa kontrolon gjithë shka jashtë topi. Thank you.
Edhe në Ansore që i takon skuadrës vlonjate. Frashëri, rëdullohet mirë, Pjeshka. Kapiteni Denis Pjeshka, Indi Oliveira. Delijaj, nga bonat pasim, dhronë letë topit, tëfton Paolo Pjeshka, por Leo Melo, për një moment rriti të këllohet dy kundërshtar, Oliveira më pas i predullat i topi, Sidibe. E spostonë gjusë për fushën e ti, flamurtari, skuadrën e Elbasanit, Totoshi e merë me qëtësi, topin e duar e ka. E, ishtu në gjithë për para. Sebastian Latorre lufton, por pari do të kombinojë me Shkurtajt. Hasa ka pasur më parë një faul në dëm të Leo Melos. Sa shumë po luftohë në këtë ndeshje, Leo Melo. Goditja, Arsen Leshi, qëfar dhurat e mori në rëtë zonës, e pa shfrytzuar, unë zitua shumë në atë tentativ, e shojnë në njerë. Pjeshka, Delijaj, Sidibe, nuk del do të nga jo zonë, skuadra e flamurtarit, Frashëri. Shkurtaj, topi divijuar, për i vënje më duar, Frashëri provon të nëzitoj, por fillimisht do duhet gjedi kënd të lirë. Ka dalu lojën, Leverala, Ejder e që vëmëndjen në Shkurtajt e Telushit. Delijaj, Hasa, Indio Oliveira, ka umbër e kujlibri, ne më pasë edhe topin, provon mundësina këndër sulmit, topi për artit hilën, për Aldo Teqa ka dalë, mjaftë mirë, dhe pëse ka rezikuar shumë me këmbë. Në gjithë se si një vëprim fantastik i ti. Mjaftë mirë kërkoj dorë i lojtarve të flamurtarit. Loje mirë ka luar lojën. Kryesori avancon kapiteni Pjeshka i drejtojt zonës. Frashëri i lirë nga e majta e ka topin. Vonohet për të krosuar. E bën në mënyrë jo më të mirë të mundshme. E topi del në rivënja ansore. Janë sulmi i flamurtarit, kjo tentativ që shkon jashtë, tokazi e let, e pasaktësine nevojshme. E marrë me qëtësi. Toshi, shkelmon fort për para, në një zonë,
ku Leo Melo devion me kok. Brenda Lila e mban mjaft mirë brenda vijave e ky tunel për Ballindio Oliveras. Karakaçi e Leshi kombinimi mes tyre. Topi jashtë rivën Jansore. Topi takon flamurtarit. Hasa me topin e duar. Shkurtaj. E devion topin me kokë, por për askënd nga shokët e skuadrës Hila rrotullohet mirë. Kërkohet Arsen Leshi me një top të gjatë. Delia i ka mbyllur mirë atë korridor. Paolo Pjeshka. Hasa. Edhe njëherë topi pas tek Delia. Presin një mirë i lojtarëve të Elbasanit dhe bëjnë në vështirësi prapa vijën e flamurtarit. Në vënia me duar i takon Flonjatëve. Oliveira, mjaft mirë lëvizja e tij. Shkurtaj, fton Anthony Bain nga e majta, sulmi i ti, pret shumë gjatë për t'i ardhur dikush, Frashëri, vjen krosimi, edhe një rindi Oliveira, kërkon hapësirën, tentativa, blokohet, vjen sulmi, por jo, është kundër sulmi i Elbasanit, del shpet, skuadra verde blu me Ardit Hilën, Lila, ka umbur, këta mundësi kundër sulmi pas dëryrje së Sebastian Latorre. Për të është kartoni. Është i dyti. Flamurtari do të luaj me 10 vetë pjesën e mbetur. Ka marrë një karton në të 23 minutë. Çfarë gabimi nga qendër sulmuesi. Kartoni i dytë i verdhë, do të luaj me 10 vetë skuadra e flamurtarit për pjesën e mbetur të takimit. Çfarë gabimi në një moment krejtësisht shumë të rëndësishëm për flamurtarin në një moment të ndeshjes kur po kërkonin me çdo kusht golin e barazimit. Por prish kështu planet e skuadrës. Karakaçi tek topi. Vjen krosimi drejt zonës. Pjeshka largon me kokë Indi Oliveira. Fton shokët e skuadrës, por i pasaktë ajo tentativë Proshka largon në mënyrë gabuar gjithsesi te vija avansore. Frashëri nxiton për të marrë këtë rivënie avansore. Sidibe. Hasa. Oliveira. Salomao ka shkaktuar këtë faull, por thjesht për të ndalur fantazistin e flamurtarit. Edhe njerë Deliaj. Kapiteni Denis Pjeshka gjenë Frashërin të lirë në kraun e majt. Avancon mirë, Ansori. Topi për Paolo Pjeshka në yret zonës. Vjen krosimi. Të to shi e ka nduar. Nuk e rindë godas. Shkurtaj. Dy lëvizje, Ardit Hoxhaj e Klement Bobi. Shohim se kush do të sakrifikohet. I pari që delë është Anthony Bey e do të kretë zëvëndësimi për flamurtarin Arlin Dleshi.
Lojtari të lindjes 2-5. Ndërkohë që del Arsen Leshi në kraun tjetër për të bërë vend për Clement Bobin. Mes duar trokitjesh ky zëvendësi. Ardi Hoxha i merr vendin e autorit golit, Del Ardit Hila. Edhe ky me përkrahjen e publikut të pranishëm. Gjen golin e parë në një ndeshje kaq shumë të rëndësishme. E ul mirë topin Shkurtaj. Pjeshka fton Hasën në krahun e djathtë, por lecohet ai top. Mbyllet korridori. Ky Vulian Sori që takon flamurtarit. Prej minutës së 75 luan me 10 vetë skuadra e flamurtarit. Ka dalë Sebastian Lator i ndëshkuar 2 herë me kartonin e verdh. Tani parë për sulmuesin e Elbasanit Sebastian Lator. Totoshi. Rëvënja gjatë. Leshi ka fituar këtë rëvënja ansore. Mundësi edhe për të rinjë tek skuadra e flamurtarit. Shtyn Deliaj. Indi Oliveira. Ka shqetësimin e Solo Maos, i cili shkakton faull. Kesh për të ndalur vrullin. Nis Oliveira me njëherë topin përpara. Pa mundur të kombinoj me askënd nga shokët e skuadrës. Kërkoj që Leo Melo në pritet kështu nga Deliaj. Hasa shkakton një faull në dëm të Bled Dalilës, edhe një lojë ndërprerë. Edhe Leo Melo ka marrë një goditje. 10 minuta loj, më pak se 10 nga koha e rregullt. Elbasani 1, Flamurtari 0. Vendos gol i Ardit Hilës, shënuar në minutën e 56. Një gol i rëndësishëm për të vendosur një ndeshje delikate e të rëndësishme si kjo përballë Flamurtarit. Në takimin jubile për trajnerin Dede, ndeshja 200 në pankin. Do të ishte dhurata perfekte e skuadrës për trajnerin kryeqytetas e mbi të gjitha për objektivin që ka kjo skuadër. Për të mos u ndalur edhe një sfidë delikate si kjo. Elbasani në këtë stadium është ndalur vetëm nga skuadra e Bylisit, shifra 2-2. Ndërkohë që në takimet e tjera ka shënuar të paktën 2 gola. Ndalet Oliveira. Shohim nëse sot do të plotësohet kjo statistikë me 2 gola të shënuar. Oliveira nuk arrin ta shërbejë topin për të tjerë. Denis Pjeshka kroson drejt zonës. Shkurtaj bazon sfidën. Vasil Shkurtaj. Një tjetër gol me kokë. Rivendoset Baja Spesha. E 83 minut. Elbasani 1, Flamurtari 1. Një gol bomberi, një gol tipik. Sulmuesi e shohim. Mjafton ai devijim për ta dërguar në cepin e pamundur për Totoshin. Rihapet sfida. Plan i parë për presidentin e flamurtarit Sinan Idrizi, i pranishëm edhe ai në tribunën e Elbasan Arenas. Karakaçi shtyn përpara. Leo Melo ka shqetësimin e Fabio Asës. Edhe njëherë Karakaçi. Duel kapitenash e fiton ai Elbasanit.
ka shkaktuar faul Denis Pjeshka në një zonë shumë të rrezikshme. Ndeshja e tij e dytë për Vasil Shkurtaj. Një afrim i rëndësishëm, e shohim në plan të parë, një afrim i rëndësishëm për skuadrën e flamurtarit, por shohim këtë mundësi, Karakaçi tek topi, Oliveira e Paolo Pjeshka në murin e vendosur nga Aldo Teqa. Alla që të rejqë vëmëndje në kërkon kujdes, në vëprimet në zonë, niset Karakaçi. Krosimi, devijohet topi, më pas frashëri e nxjerr te vijave kufizuese. Do të jetë goditje nga këndi për Elbasanin. Në atë kombinim, në atë komunikim, falni me Shkurtaj në tregon që nuk dëgjova që isha i vetëm për të lejuar topin. Salomao tek topi, edhe njerë, mundësia për Elbasanin. Vjen krosimi drejt zonës, ka dalë Aldo Teqa, në duar e ka topin. I sigurt, madje ka fituar edhe këtë faull. Fair play Clement Bobit, shkon me një herë për të parë për situatën e portierit kundështar. Me 10 vetë ka arritur të reagojë skuadra e flamurtarit pas aq shumë mundësive, shanseve të shpërdoruara nga Elbasani për ta dërguar këtë sfidë në shina të sigurta. Mjaft mirë asistimi nga kapiteni Denis Pjeshka, e shohim edhe një herë, mjaftoi ai devijimi Vasil Shkurtaj. Kjo është festa e qere me mushit e stafit ndihmës të skuadrës së flamurtarit. Ndërkohë, plani parë për Deden sigurisht ka vënë për shumë keqardhje, pra që shumë volum loje sa prodhon skuadra e tij. Aq shumë tentativa, topat fituar. Deliaj. Edhe njëherë topi tek Aldo Teqa, ka shqetësimin e Clement Bobit. Frashëri. Largohet topi nga Paolo Pjeshka në kërkim të Shkurtajt, pari do ta gjejë atë. Sidi Bere argon topin, por te vija vansore. Clement Bobi vendoset mirë brenda zonës, edhe njerë Bobi, kërkon të kryoj apsiren, de vijohet e top, ka goditje nga këndi. E mori atë që kërkon të, provojt kërson të qërë momentin e parë, por mbylli Sidi Be, në gjitha të, ndoli i fituar në këtë episod, sulmoj si Elbasanit, në futur si përforcim nga Dede për të reaguar diçka në këto minutat fundit. Salomao të këtovit shojmë, shtatë lartë dhe drejtë zonës. Vjen krosimi, largohet për një moment reziku, Indi Oliveira provon të ndërtoj diçka në sulmë. Ndalet me faull, e madje ka një karton të verdhë. Për Arsen Kasën. Shkurtaj. Ky është kartoni 4 i verdhë për Kasën, i cili do të mungojë në ndeshjen e ardhshme. Kalon të gjithë pasqyrën e portës sa i top, pa mundur të shfrytëzohet. Zajmi, organizohet mirë Elbasani. Salomao, provon të shtyjë përpara, vjen ky topi gjatë në kërkim të Clement Bobit, por Sidi B largon me kokë. Hasa, niset në këtë kundër sulm flamurtari, Indi Oliveira. Kërkon të gjejë mjaft mirë Shkurtajin pas shpinës së mbrojtës vetë brenda zonës. Devijohet ai top, ka goditje nga këndi.
tregon cilësi shkurtaj në këto pak minuta lojë, por mbylli si duhet Bruno Delucci. Tek topi Indio Oliveira. Tani parë për shkurtaj. Krosson Oliveira, por sa keq ka krosuar. Toka zi top. Largohet Hasa. Njërë Oliveira, por Clement Bobi fiton mjaft mirë atë top. Karakaçi provon të nisë edhe njërë për para Clement Bobin, por frashëri e largon te vijave kufizuese. Hoxhaj e nisë shpejt topin. Karakaçi kërkon në të djathë një korridor që mbyllet nga frashëri. Shohim do të ketë një tjetër zëvendësim tek Elbasani, ndoshta Rej Zajmi mund tjetë i sakrifikuari nëse tabela e arbitrit katërt ishte e sakt me të kuqe ishte numri 2, por të shojmë. Jargon Deliaj për një moment dhe njës pjeshka, fton Oliveira në njërë Hasa. 5 minuta shtes edhe 5 minuta në dispozicion të dyja skuadrave, e mbet topin skuadra e Flamurtarit. Sjell edhe irritimin e Memushit. Ardit Hoxhaj krijon hapësirën, vjen krosimi, bllokohet nga kapiteni Pjeshka. Tani më është koha për zëvendësimin. Shohim kush sakrifikohet. Kështu është. Do të dalë pikërisht numri 2, Rej Zajmi, Orgest Gava në vend të tij. Karakaçi vjen krosim drejt zonës, Sal do të teqja, qetësisht e ka në duar. Po konsumohet e para minutë shtesës. Shkelmon fort portieri i Flamurtarit. Karakaçi me kokë. Telushi bën disa metra për të vënë zotrim të ati topi. Salomao fton Ardit Hoxhaj. Njaft mirë kombinimet me Leo Melon. Ka shkaktuar faull kapiteni Pjeshka. E luan shpejt Melo me Karakaçin. Arsen Kasa shtyn për para Elbasani. Nuk mjaftohen me këtë pik. Në umë topin në këtë mënyrë skuadra e Elbasanit. Karakaçi shkakton faull në dëm të Denis Pjeshkës. Mendimin e regjisë vjen edhe pamja e nga dalësuar. Duke çaluar kapiteni Pjeshka pas goditjes marr Sidi B e merr me shumë qetësi. Provon me këtë top të gjatë në kërkim të shkurtaj. Paulo Pjeshka provon me këtë finte, por nuk arrin të marrë i vënë anësore. I takon Elbasani topi. Salomao ka hapësirën në të majtë. Mjaft mirë ai korridor për Clement Bobin, por nuk e kontrollon dot topin. E dhuron tek Flamurtari. E të njëjtën gjë bën edhe kapiteni Denis Pjeshka. Edhe një herë sulmi i vendasve. Leo Melo. Gava. Broshka. Un
topin shpejt skuadra e Elbasanit, 24 sekondës sul flamurtari. Leshi provon mjaft mirë nga e majta, topi për shkurtaj në qëndër. Ftohet Indi Olivera, njëret zonës, goditja! Realizon flamurtari! Përmbys Indi Olivera! Minuta e 4 dhe shtesës. Çfarë përmbysje jetë, çfarë goli realizon. Kjo është festa e Aldo Teqas. Në dukje i qeshin vetëm sytë Sinan Idrizit, i palëvizur nga karriga e tij, ndërsa kjo është festa e Indio Oliveras me tifozët dhe të gjithë stafin e skuadrës. E shohim edhe një herë pas kaq shumë mundësish të shpërdoruara të skuadrës së Elbasanit, vjen kjo kundër zbritje e flamurtarit. Çfarë kalimi, një djalosh i datindjes 2005, Arlind Leshi, 10 vjetor 2005 datlindja e ti. Por fillimisht do të verifikohet në VAR ky gol. Lavera Alla ndalon lojën. Thërritet edhe një herë në detyrë Andi Koçi e Fatmir Lama janë në sallën e VAR-it prej këtij sezoni. Një risi për kategorinë e parë është edhe përdorimi i sistemit të teknologjisë VAR për ndeshjet më të rëndësishme të kategorisë parë, si asnjëherë. Bën shenjën e VAR-it, do të shkojë ta shoh Lavera Alla. Do të shkojë të shoh fillimin e aksionit. Bëhet fjalë për një faull apo jo? Ky është episodi për cilin ftohet të shikojë Lavera Alla. Ky është kontrasti. Nisja e aksionit. Topi i marrë në dëm të Bledar Lilës. Për këtë episod bëhet fjalë. Shohim vendimin që do të marrë Lavera Alla. Vendimin e ka marrë, tani më duhet vetëm ta publikoj. Nuk është gol. Nuk është gol. Ka akorduar faull. Nuk vlen goli. Rivendoset edhe njerë para spesha. Nuk vlen goli i përmbysjes nga flamurtari. Topi për shkurtaj, një më pas Indio Olivera. Jemi për te kohës shtes, shohim se sa do të luhet ende. Faull për Elbasanin tani më. Shohim të mundësi për Verde Blut. Karakat që të këtobi, shtatë lartët janë gjithë drejtë zonës. Hasa ka marrë karton të verdë, vjen krosimi, devijohet ai top, Aldo Teqa në duar e ka
e kaq mjafton, përfundon sfida, nuk ka fitues. Elbasani 1, Flamurtari 1. E ndal me kaq Laver Alla me shumë episode. Mbi të gjitha, ai gol i anulluar për faull në aksionin e golit të përmbysjes. Mbetën në të njëjtat pozitat të dyja skuadrat pas një takimi me shumë emocione. Rastet shumëta, dëshirë e shprehur për të fituar, por nuk ka fitues. Kaq për këtë takim, Bashkëmiru takofshim pas pak në skenën e kampionatit me Kerim Çaçanin. Ja Arbi Harin do të marrim përgjigjet e protagonistëve, mos u largoni.